Një loj apo rebelim adoleshentësh ngriti në këmbë strukturat e shtetit dhe tronditi opinionin publik. I presupozuari rëmbimi një vajze 13 vjeçare rezultoi një largim me dëshirë thjesht për të kaluar disa orë me miqtë e saj. Por kjo situatë për psikologët është e rëndë dhe metodë shumë e përdorur nga adoleshentët. Zhvillimi i momentit i këtyre të rinjve nuk po them që është i frikshëm, por është paralelisht me modelet të para shoqërore. Do të thonë, nëse ne pretendojmë që të zhvillohemi, edhe të rinjtë e sotëm kërkojnë që këtë zhvillim ta marrin për një herë. Është një veprim deri diku i kuptueshëm për moshën që vajza ka, edhe ndoshta edhe për situatat e saj familjare, pasi ne nuk e dimë realisht se si sillen prindrit me të apo se çfarë kërkesash mund të ketë ajo. Për nga trauma dhe për nga ankthet që kanë shkaktuar gjithë kjo ngjarje është goxha e rëndë. Për psikologët një ndikim të madh kanë dhe prindrit, të cilët në shumë raste i izolojnë fëmijët nga shoqëria. Por prindrit duhet të jenë ata të cilët kanë një indikator shumë të madh. Por duke kuptuar edhe moshën në cilën ndodhet vajza në këtë rast, por dhe fëmijët e kësaj moshe që kemi parasysh jemi në adoleshencë, sjellja, mënyra se si veprojnë, mënyra se si mendojnë janë shumë të ndryshme nga të rriturit, edhe kënaqësi që duan të marrin, qoftë të dalurit pa leje, në thonjca. Janë të gjitha format të cilat mund të duken të bëshme në adoleshent, por janë ata të cilët janë prindrit, ata të cilët duhet realisht të kenë një komunikim të shëndetshëm me fëmijët dhe të mos vendosin masa drastike të tipit që ti nuk duhet të dalësh, vetëm kur të rritesh ti duhet të dalësh, pra dëgjojmë shpeshherë prindër të cilët të kufizojnë fëmijët e tyre në lëvizje. Të rinjt sot është mirë që të bijem deri diku dakord me mendimet e tyre, por edhe her pas here duke u hapur sytë, edhe duke i bërë edhe realist me situatat në cilat ndodhet familja edhe shoqëria që ai jeton. Ngjarja së premtes që mori vëmendje maksimale përfundoi pas disa orëve, kur policia pasi gjeti vajzën, sqaroi dhe versionin zyrtar.